është edhe vendimi për zbatimin e vendimit të kushtetutës për manastirin, dhe ndoshta edhe përëntimit tjera që tash zëtëri kurti është shumë i përgjelëshem ndaj i që ka si kryministri i vendit në raport me temat që duhet të marrin përgjigjen, jo vetëm këto të aktualitetit të mbëndshem, por edhe obligimet ndërgëmtare nga marveshët dhe nga procesi i dialogët. Pra, vendimi për të respektu uh, akgjykimin e gjykatës kushtetuese për 24 hektar tok uh, dhënë tashmë manastirit të dëqanit, a është qelësi kjo që ka bërë që raportet tjenë pak më të qëtësuara, më të relaksuara dhe kemi edhe një deklarat jo dhe shumë të ashë për të zotrit e skobar. Në kuptimin, kuptimin politik ka tri vite që ne kam potencu që zotrit kurti është pranus i të gjitha marveshjeve edhe aty në kundërshtimeve që i ka bërë në të kaluarme po mënyrën e sielës e ti, duke e rujtur atë që e ka bërë si opozit, dhe duke tentuar që të flasë vetëm për vota elektorale, dhe ta maj militantizmin e vetëvendosis e cilje e ka sielën në pushtet, ka pas kësë nguhencat edhe gabimet të mla edhe në përfundimin e procesit e djerë. Nga Eskobar së du tha se ishte një vendim i vështirë po, për po duzë vazhuar po dhe i rëndësishëm. Ne po, po flasim dhe po a, flasim, as, as pak populist. Nuk po flasim për vendime, se s'ka në politik vendimet ah, leta, sepse ah. për të ishin për vendimet leta, atëherë përgjësit do të ishin shumë minore, sidomos në një shtetë të ri, që farë përgjësi ka politikë berja në Republikën po si e Kosovë. Po e shenë se Kurti po e të e kalon Zotri këtë kurti, populizmin për qëka e kine apo jo? Kurti e ka kuptu u që nuk ka vendimet e leta, do më thonë, asë vendimet që gjithmonë mund të aludoj që e shantazhuar ose indikuar nga jashtë. Ka përgjithsi ndaj i dhe ka përgjithsi në fuqizimin e shtetsis zë Kosovës në eci e saj drejt integrime europiane dhe euroatlantike. Këtë duhet ta kuptoj, edhe pse vanshme, edhe dëmshme, duke që ka progres, Dhe dhe unë e mirë pres këto, nuk e anashkaloj si fakt, ka një progres për të dalun nga jo loçga e populizmit të skajshem e cila i ka bot damet të mdha Kosovës në vazhdimësi. Apo e sheni si që të tem e cila është prolongu me protesta, me gaz, me molotov, me gjuitin dhe institucionove, po e merë përgjigjen e njët, ku i shdashtë të mirën para disa vite dhe Kosova sot dhe të ishte edhe një stad tjetër të nivellit të integrimev, por edhe të ati ekonomik, zhvillimor, të marveshën ndërkomtarëve shugjana o tjera pozitive. Kjo është aja që ne e kemi të dhe po mundohemi të atreguem si opozice. Ti mund të vishë në pushtet me mashtrime, me më populizem, damet mund të jenë tepër të mëdha, po do të vijë momenti ku ti në nështrohësh verdiktit të përgjësisë politike. Për ndryshe, mund është më shku prapë në rrugë edhe me vazhdu opozitarizmin e njëjtë. A është më mirë tash që po zbatohet kjo vendim dhe po e marim këmbim antarësimin në këshilin e Evropës, apo si kur tishtë zbatuar më heret e të mosmerin asgjë shteti i Kosovës? Nuk nga garanton kjo vendim tash antarësimin në këshilin e Evropës, sepse ka dhe detyra shtes, uh -huh. edhe përgjësi shtes, edhe ka dhe tema tjera që duhet para se të mërish deri të antarësimi. Këto dhe të shohem në ditët në vim, por ne këta kemi thanë edhe nga vitin e kalimë. Por ju thoni që nuk është punë kryer? Dhe para se të raportojmë, sigurisht jo, unë do të dëshiroja që ne të ishim të ashtë pjesë e kshilit të, të Evropës. Po janë pikrisht këto pengesa që e kanë prolungu procesin e antarësimim nga sjellet e levizës dhe dëndosje. Mos të Unë mund të jem pak edhe subjektiv, edhe në aspektin edhe emocional edhe sensitiv, edhe është me ndemi imi, kjo vendim është i pa drejt, qëtëtarët e dëqanit janë privuar nga një drejt e cila garanton në zhvillim ekonomik në dërvite dhe shihet si arteria kryesore dhe potenciali kryesor i zhvillimit, dhe sjelja e manastirit e deqanit, e përgjezet e manastirit e Deçanit dhe i raportit historik, kulturor dhe trashgjemis me Deçanin dhe qytetarët e Republikës e Kosovës, po kushtimisht e Deçanit. E dyta, ne kemi tash edhe një hap tutje të këti kreminisi cili ka shku, sidomos nga këto, këto veprimet e ti, sepse marveshja ohrit, aneksi që është për